Një umir. Nëse në qarkun, po të marim rastin më tesh e qarku lesh, nëse në qarkun lesh e në 6 mandate, dhe ti e ke listën të mbyllur në 2 mandate. Pa. Mi e treta listës janë 2 mandate të mbyllura. Por qa luftohet? Qa luftohet? Luftohet dhe në për një mandat. Për një, po edhe Berati, pra, një të gjë. Po pra, dhe kjo është tabloja reale. Nëse ti këtë e qërë në qytetet e mëdha, lista nuk është mbyllur më në 30%. Është mbyllur në 80%, 80% e mbyllur. Po sepse nëse ti ke 6 mandate dhe nga këto 5 ti ke emëruar, ti vetëm një ke zgjedhur de facto. Pa kuptuar. Po ty do të thosh ata të tjerë nuk do votohet fare. Ata do kalojnë automatikisht. Po u votua, ai është në listë për listë subjekti politik 1/3 mbyllur. Është për 140. Që do të thotë, pse kanë frikë partitë politike ti hapin 100%? Po pyet atë. Nuk kemi tash, do të thotë, hapin një buqet shumë madhe me buqet. Atë, arsyeja e parë është, arsyeja e parë është që vetë struktura e bënshme e partisë do çdonte. Çfarë do të thotë? Do çdonte. Do të thotë, nëse ti ke një nën kryetar i cili nuk kalon me votë preferenciale, nuk mund të shtrojë më funksionin e kryetarit partisë. Se do thotë që s'ka vota në sepse do thotë që nuk ka impakt politik. Është politik. Është zgjedhur nën kryetar. Dhe s'ka pesh. Është emëruar nën kryetar. Politika është emëruar. Dhe ty struktura kupole drejtuese e partisë si në nivel lokal, ashtu edhe në nivel qendror, do të ndryshonte tërësisht. Tërësisht. Që do të thotë ti, sepse kush është objektivi i partisë politike? Marri vota. Që do të thotë ty do të drejtoj njerëz që janë gjendje të thithin vota. Bash numrave votohet gjithmonë. Kështu që nëse në kupolën e partisë dhe çfarë do të ndodhte? Automatikisht kryetari i partisë do të ishte me numrin më të madh votave. Me rastin hipotetik që kryetari i partisë nuk deli pari në numër votash, a mund të vazhdonte të ishte kryetari i partisë? S'ka dalë Sali Berisha në zgjedhjet e tyre. Nuk doli Derama, më doli Tolan Balla më buri. Jo doli Tolan Balla para Derama, se çka më bëti. Fushat për vot preferencial. Doli Tanë që dihet që janë tek lista fituese. Fushat që do i kërkon Derama si ti tash se do vijë Tolan Balla. Jo, jo, nuk po thjesht. Ka princip politik. Principi politik e don që nëse në të njëjtin qark, orë ti mos merr dy qarqe ndryshme. Merr dy njerëz që kandidojnë në Tiranë, kryetari i partisë dhe një i tjetër. Dhe ky tjetër merr më shumë sekretari i partisë. Mund të vazhdojë zotëri atë kryetari i partisë? Nuk besoj që vlen. Politikisht tasim. Ashtu është. Po, e la. Dhe e vetëmja njësi macet që ti ke në politikë është vota. Nuk ke si njësi tjetër macet. Sekretarin e zgjedhin votat e strukturës. Po që si ka vota është prapë. Nuk bën fushat për votë preferenciale. Nuk të thash se ti do të hedhësh sekretarin. Ja kërkon votën për gjithë partinë dhe e lë më të lirë zgjedhjen e qytetarëve poshtë. Që t'i japin votën dashur. Minimalisht, një hije dyshimi do të linte. Po figura kryetarit do të cënohej, nuk po themi që e morëm dhe hoqë. Kryetarit nuk do jetë deputet. Do të cënohej. Si që nga jo. Nuk nëse s'de deputet, po që shtetje. Nuk si nga me rastin ekstrem. Pra për ruajnë vetën e tyre, po thoni. Absolutur është vetën për ruajnë vetën e tyre. Për ruajnë vetën e tyre. Që gjithë ata që nuk u polën drejtuar. Pa bishë përdojnë të profesor, duke që qënë se janë që të gjithë, për mua, ose lozi fare me këtë gjë, po ta mbyllin. Qesharake. Po pse qesharake? Jo një sekondë, se kompletin e kemi kontraventar. Pse është qesharake? Po si u qeve që për të shi kretar, po broka vetë, kush kretar? Sa Liberisha më vetë vetë. Për më shumë me se nuk ka lidhe me emre Sa Liberisha më orë të kompletion. Nuk ka lidhe me emre Sa Liberisha më kompletion. Nuk ka lidhe me emre Berisha më të kejë. Për qdo kretar për ti e më vaj. Qësë është shumë që gjithë shumë pasaj? E kemi me Gonjek Marka. Gonjek Marka me Gjasa nuk dhe deputet ndesh në rrasë e votonë. Nuk e interesant, do që tjetë në kërët lisë. Do jetë në kretar partijë pasaj? Do jetë në kryetari partia? Po shumë si ka më do jetë apo së do jetë? Po pëse, pak është tjetë dhe edhe në listë. Edhe të të vjetë në dëshimë. Do jetë në kryetari partia? Do jetë në kryetari partia? Në qësë do jetë në listë në e kuajtë atë. Êshtë në kryetari partia, bledi. Këtu vërë në dëshimë një bu. Një gjë që s'mund të ndodhë. Pra, e shiko, u nga trua kriminet me hapjen e listave për të bërë një gjë tjetër. Dhe është të mamë si aji që tha, më varosi mua se do në dhe fshati, po më varosi, po më linë një litar për jasha, që sa herë të kalojnë edhe të ma shkullin kokën mua me atë dhe kjo. është të mamë litari i lënë për jasha këtë, të cilit në ngatrojët në përkëm, Zidhe një problemin ova, futuni, ova zbatojnë sistemin në shumë si qështë, nuk kanë dashur që në kërët e herët, që nuk kryet e erës nuk e ka ndashu. Unë kam qëtë pjesë e diskutimit për tida gjera. Dijoni se që ato është, eksperti i zgjedhjeve, Damian Gjiknuri, për të punë. Jorë të shesha, partia është njëshi për të gjithë është. Pse do të avëm qytetare? Ne, kur kështë sistem që kemi zgjedhur ne, në kushtetut është sistem proporcional dhe sistem proporcional funksionoj me lista kandidatësh. Qytetari shikon listën, po e pëlqeu lista, po e pëlqeu subjekti, voton pikë mbaroi, çfarë duhet na tjetër. Pra ky është qendrimi dhe këtë qendrim e kanë që të gjithë të thashën kryeterës, e kanë që të gjithë për arsye siç e thaj. Hape një buqetë e madhe, pse? Pse? Sepse dua të bëjmë deputet pikë. S'dua që deputet lëku tim të vihet në diskutim, në një gjë që unë nuk e komandoj dot, nuk u di. Kur unë jam në një
Vënd të sigur, të sigur se të rezikoj. Të sigur, vëmë deputet, le të marri sa doj, apoja tjetëri. Pse do të avëndirë? Ka qështë, dhe për mua këtu mbyllet gjeja. Mbyllet gjeja, që do të top nesër, ne do kemi një dakorsi të palve. Do kemi dakorsi të palve? E dygjua, e dygjua, sepse palët janë qështë dyja në të njëtë gjë. E duan të dyja të jetë mbyllur, të jetë kështë? Jo, të jetë, jo, të ketë një mekanizm i cili të ruaj në maksimum, në? Ata që janë në kryet listës, të ruaj në maksimum. Dhe sa po, përfaqësues i Partisë Demokratike, zoti Bylybashi, tha që neve nuk jemi për hersin, por ne jemi për të trajtuar një zgjidhje tjetër, duke referuar në mënyrë se si kjo është e përcaktuar në kushtetut, ana tjetër, ta me janë gjithur, do e tha, po, thënë, dakor, ta, është i problem që ne mund të diskutojmë me njërë tjetër, këtu është diskutimi, pra, njëra palë të një e katër ta e mbyllur, pala tjetër një e tre ta e mbyllur. Nuk ka rëndësi, do të gjithë se si do të bëjnë, dhe zgjidhja me mirë, ja të potemë, zgjidhja ajo që do bëjnë, do tjetë pikrish kjo, do përdojnë atë propozim që ka bërë Partia Demokratike, ta apet 2/3, jo më shumë, 2/3 ose një, o, mbyllë e fare, ose do më të gjithë, një të gjithë, një të gjithë, një të gjithë, ose një të gjithë, ose një të gjithë, jo më se e thotë kushtetuta, e prekim shu, do të bëjmë një të gjithë, një të gjithë, e di që sot shumë, se kjo është interesin, në interesin e të dyja, e të gjithë, e gjitha parë, e shikoni propozimi që nuk është interes fare, përkërë, unë me rekëshu, o ta mbyllë si që 2009, 2013, dhe di që janë lista e emrë të deputet që caktonë partia, po mi pa mirë, dakur me dakord, ose hapim, po fillum, po bjerë i ranash, pasaj diagonal, ta menojmë këshu, ti vim këshu, se del këshu logaritë këshu, nuk shkon, pasaj hynë ma shumë, shërri dhe balit, për mua unë të jam për njësat hapër, të dalishe të tjë përvedhë për farmë. Shdojnë zjetë i tjilë, që listat hapet 100% në kuptimin e asaj që qytetari të ketë drejt, ta japi votën para përqyse për këtë dojë nga lista, kjo është hapër lista, subjekti politik. Si që është aktualisht në kodin zjedhorë, kështu kemi në kodin zjedhorë, lista kemi 100% hapër në kodin zjedhorë, nuk e duan për atë arsye që dhe shpërndarja e mandateve të bëhet si pas votave para përqyse që merë shdo kandidati listës. Që mund të përmbyset komplet lista. Absolutisht të përmbyset, qëka? Dhe të përmbyset, qëka? Ose e në paga caktuar partijës të raport atë është Bledi. E pra Bledi këtu thotë... Paga caktuar partijë këtë listë, Erla. Nuk ka dikë paporta. Ane britarja më qërë. Në qërë se paporta e kalën partija. Në që se partia ka vënë në listë e kandidatëve njerës të padëshurës, njerës të tilë, si që po të vëne, atërë ka faj qytetari. Si e pasë e lëta, e ta gjemë në bledi. A imi 5 vete këtu netin, e të emision dhe shimë, më shumë përqenë përësorin, pëse du danu më njerës qytetarëve. Në 5 vete këtu netin, përqenë ty më shumë, pëse du t'jesh, t'je mund, njeri për...